Si pas organizatës për rritje në cilësis në Universitetin e Prishtinës, rreth 26% të ligjeruesve nuk janë profesor, edhe pse ligjerojnë lëndë. Lidhur me këtë, Gramos Buqinca, përfaqësuesi kësaj organizate, vuri në dukje kriteret që parashes statuti UP-s. 544 lëndë në Universitetin e Prishtinës mbahen nga 177 persona që nuk janë profesor. Së bashku me profesorët, këta paraqesin 26% të ligjeruesve në UP. Asnjëri nga këta 177 persona nuk i është nështruar kritereve rigoroze statutare për profesor, me anë të së cilave mund të dërshmohet përgatitja e tyre për të mbajtur ligjerata. 76 prej tyre kanë gradën shkencore vetëm të masterit. Buqinca tha se shumica e tyre janë asistentë që po ashtu ligjerojnë, ndërsa shtoi se mbajtja e ligjeratave me persona me përgatitje të tillë, përveç se është në kundërshtim me statutin, rrezikon seriozisht cilësinë e mësimdhënies në universitet. 103 asistent ligjerojnë 308 lënd, duke ditur që detyra e asistentit është të mbajë ushtrime dhe të asistojë në punë të tjera akademike. Cilësia e studimeve rëndohet edhe më tepër kur shtojmë numrin e madh të bashkëpunëtorëve të jashtëm, të cilët pa u nënshtruar kritereve, pa u nënshtruar shqyrtimit të kritereve të rrepta statutare për punësim, angazhohen në mësimdhënie, bëjnë provime e konsultime në ngarkesë të njëjtë sa një profesor. Krejt kjo në fund i faturohet studentëve dhe taksapaguesve kosovar. Organizata për rritjen e cilësisë në arsim kërkoi që të ndalen improvizimet me burimet njerëzore në UP dhe të angazhohen persona me kompetencë dhe kredibilitetin e duhur akademik.